Për këtë deklaratë tuaj, pas ka patur një reagim, tani ma dërgojnë kolegët para 10 minutave ose 15 minutave në Dugagjin Plus. Po, kush ka pos? Një reagim nga Mulla Shefqet Krasnishi lidhur me qëndrimin tuaj. Ta lexoj deklaratën. Po, admir, ka pull kë garantë se më ka jaran. Po, ta shohim tani. Po. Rrëdhë deklaratës e Milaimit se Adem Jashali ka pi raki dhe s'ka qenë lidhur me fe, Mulla Shefqet Krasnishi tha, tybe si beson kërkush Milaimit dhe zdin kush ka flet. Zdi qka jep një hapsir këti se ky flet vesh pa lidhje. Kështu, ka deklaru pak minuta më parë. Tybe, unë e parë. Ademi Jashari ka qenë musliman prej majës. Dhe dhe tash ma fa, lez, dhe gjë. Tybe, edhe unë... Dhe ka thonë mos t'ja shosë si Milaimit. Edhe unë e pitham tybe atina, kom thonë para 10 vjetë. Më më që zotin gjenet me ta, unë mitë disë gjenet me shkoj, e me ta punas nga të si shahin. E para, e dyta, kur njetë nuk kam thonë që Ademi Jashari ka qenë kunder fejsë. Kjo arran dhe aj njeri që e njeh Kuranin, se ky e keq interpreton Kuranin, ky se fore nuk e njeh Kuranin. A ti si duket në studio ja kan zirë një deklaratë. Në Kuran edhe në Bibel, në librat e shajta thuhet, që Zoti më shumë të e denon rancin. Dhe kjo arran që e ka thonë, Adem Jashari që ka pi birra, që këmë thonë unë, e kam të në qizumë, që Bacirifat folet, që pufullim për Bacirifat që a i gjallë, që Bacirifat folet, e është besimtori madhë, e fetori madhë i fesë islame, po që pinë birra bashkë kjube kena pi, por nuk do me thonë që ti e pinë një birë e je kunder fesë islame, une nuk e kam thonë këte, une kam folë për Adem Jasharin mos me abuzu me emnin e ti, jo ka qenë, jo s'ka qenë. Kjo u kënë esenca, që ka thotë Mulla Shefqeti, për mu është si kur me dhona i deklarot, zdi kush për të famë. Adin skoran si, po ma mirë... Mos e dujë, pra është dasha keqe? Jo, nuk ka dasha keqe, po a i njifet, letë vazhdoa, ne ka gjithë terenin, a u këtanë Kosova u bun livadhë me kullot gjithë kush. Hitë së është problem.